Kryetari i Bashkësisë Islame në Ferizaj, Bujar Hasani, në një adresim me rastin e përfundimit të muajit të Ramazanit dhe kremtimit të festës së Fitër Bajramit, me mesazh për paqe e tolerancë ka uruar besimtarët musliman. Të nderuar besimtar, tashmë ka trokitur festa e cila pason Ramazanin, në të cilin muaj ne qytetarët kemi agjëruar ditën ose jemi përmbajtur për të respektuar vëllezrit e motrat tona agjërues. Zoti, pas një përkushtimi të tillë, ka paraparë festë, e kjo është festa e Fitër Bajramit, festë të cilën neve u urojmë të gjithë qytetarëve tonë. Duke u dëshiruar shëndet, mbarësi, lumturi në të dyja jetët, të rikujtojmë që kjo fest quhet festa e fitrit, pra quhet në emër të një obligimi fetar që më të pasurit u kanë obligim më të varfërve, duke naftuar me vetë emërtimin të jemi më të vetëdijshëm ndaj njëri tjetrit, më konsiderues dhe që të japim kuptim pozitiv diversitetit të natyrshëm njerëzor. Zoti na bëft më të dashur, më të respektueshëm dhe më solidar ndërmjet vete. Asalamu alaikum. Ndërsa sekretari i Këshillit të Bashkisë Islame në Ferizaj, Lutfi Halili, tregoi rreth organizimeve që janë bërë për ditën e nesërme. Manifestimi qendror do të mbahet në sallën Bill Clinton, ku dyrët e sallës janë të hapura nga ora 4 mëngjesit. Në orën 4 e 30 minuta do të falet namazi sabahut, pastaj një pjesë e ligjeratës nga profesori Shaqir Zeqiri dhe një pjesë me ilahi, dhe në orën 6 apo 5:37 minuta dul prej hatrit, 5:37 minuta falet namazi i Bajramit. Pasaj, është e preferueshme, po jo obligative, që të vizitohen edhe varrezat në shejtë përkujtimit tyre. Këtu Këshilli i Bashkisë në Ferizaj ban edhe organizimin e pritjes musafirëve në zyret e Këshillit të Bashkisë, duke filluar nga ora 10 deri në orën 12. Manifestime tjera, si në gjdo vendet, gjdo gjdami, do të falet Fitër Bajrami. Festa e Fitër Bajramit pason muaj në shejt të Ramazanit, gjatë të cilës si pas besimit islam, agjërohet 30 ditë në shejt sakrifise dhe përkushtimin ndaj Zotit.